Kam thënë të shkoni bashkë. Po, të jap një numër tjetër. Po. A xheloze me, xheloze, do vetëm për vete do ka ndjen. Po kur je afër me për vete du, se do t'ja fal tjetrës. Am burse. Nëse je afër meje. E fort është, a kupton ti kesh të dyja të afërt zihen me njëra tjetrën. Jo po e duan karin e këtij, jo po e duan. Fiksimi i këtyreve është kur një karë dhe au, au, A, Po, do bëjmë luftë për dy goca, një karë, au, au, Edhe unë ndërkohë të pritë kanë po, hajde me si ka për të dyja. Fiksim, ha? Kush zihet për karin tat, kush ta haj i pari. Au, au. Unë asnjëherë, zemra nuk më ka pëlqyer me bë luftë për meshkujt. Po mu tash nga që më gjitheshin vet edhe më bëheshin ato tjera xheloze. Unë ndërkohë E kam po merrem thënë me shoqe. dhe Hajde një vetëm goxha për një hapur. qafe, ato më vishin kështu. Të kam dëgjuar, je goxha e hapur në natyrë. Ja. Po, sepse dua që dikush të më dojë natyrshëm, jo ti rrim brapa ose Po jo se shumë, po Ose e hap. nuk bën ti rolet si bëjnë këto tjera, si e mirë, si e vështirë, ti nuk je pa komplekse, më pëlqen shumë. Bravo. Po shumë pa komplekse, sa të si ruhet hiç. Fiks. Po fajë vetë. Po, ma të zemra, po, një të refuzon, dalin 100 herë më mirë, pse mbaroj bota. Ri vetja jote, mos Po unë çka duket mes, të bëj muhabet. Femna shumë rrisi kartë, ose si vari Ti kartë. fol, pa. Fol, na trego për dashnoret, ha. Qive gjë. Ose ashtu je, ashtu dukesh bukur. A qive gjë brëm? Jo, ishte në TikTok. E mos, do flas më për këtë budalliqe. Do vazhdojmë më ndryshu sjellje. Shi, kur të ndodhi kjo ty? Unë lidha kupton seriozisht tash do heq dorën nga budalliqe. Do i vish zyshës ti? Rri. Zysha, më qesë tregtar ti që zysha. Ha? Sa i bukur që është e ngorda për ti. Mos duaj. E di kjo është zemër, më gjej sekond, kjo nuk e di se çfarë lloj mashkulli jam unë, se kjo karja me adi kjo hyp të avionit e vjen direkt mu. Me e di kjo çfarë kari Ka kam. familje, ajo është e ngjitur me familjen. Kjo është, nuk është aq e lirë, se është e ngjitur me familjen jone. Ja afër me mami me babin, ë? Ka Oh, i pëlqyer pak që je shumë afër, je në shtëpi akoma ti, s'ke lëviz Po, vetëm. kam familje që dëgjme, është qyr zotin. Do të thonë që jam me të gjithë okay. Vetëm them, kur lëviz në shtëpinë tate, ndryshojnë pak gjërat, se je vetë zot vet. Normal. Je me familjen, të kërkoj llogari do s'do. Ku do shkoj Jona? E ika dole se kam punë, do dali çik. Mirë. Ah.